Mevlane, Velediana, Viuntajina Chandra Tavamandias, me Marlanin Tyre, Chikapotar Pafon Luhotje. Don se dolem bashk nga emisioni, ata u duk se u ndo përfundimisht, pa kjo më pas. Subscribe që një linë shqibit që të informuheni me lanë nga showbizi. Ndërko që me vlanin se fundmi e kemi bërë shpesh në shëqërinë e Antonelis, me të cilën në ka të reguar se këzon një mardhënje të mirë. Me gjitha, një status i fundit i me vlanit i ka bërë fansa të dyshojnë se lidhet me Ledianën, pyes vetën gjithmonë pse pikërisht atyre personave që u dhe shumë, i respektove shumë dhe pse pikërisht ato të urrejnë më shumë. Bota është portokall. Mos harroni, mos jakteni shpinën atij që u ndejti afër kur t'i kishte nevojë, thuhet në statusin e me vlanit.